Shikues të ndëruar, mirë mbrëma për shëndetje, jemi bashke dhe këtë javë me emisionin personale. Sonte në emision kam një mësafir të ndëruar, i cili kam bi 20 vite kontribut për vendin tonë. Pra kontributi i ti dhe i shokve të ti ka qenë qysh para viteve të 80 të për të vazhduar deri me ditet e sotme. Themi kështu karjerën apo a, angazhimin e ti për liri, e ka një surpra nga vitet e të djeta, kurse sot është në pozitën e zëvëndës Ministrit të Mbrojtjes. Fjallë është për Zotrin Shemsi Sylla, mirë mbrëma, mirë edhe të personale. Mirë mbrëma, mirë si u gjitha. është knashtësi të kemi musafir si ju, sepse kemi që partë flasim shumë, qofë për karjerën të uaj personale, por i cilë është një reflektim i gjithë generatë të uaj të asaj për kontributin që keni dhenë në format të ndryshme që generata të reja, pra sot po e gëzojnë lirin dhe pavarsin? Falemderit shumë për ftesën, edhe unë pundi e mirë që jem me ju, kam përsel njësër emisionës që i kini bërë, e isha kureshtar të di me qenë se nuk kom pas rast në më sot me pas një emision të tilë që të flisësja për të kaluar në tima, apo për atë që kanë është personale dhe, dhe për mjejë interesantë kjo sot që po e ben, po besoj dhe shpesoj që do të kontribojmë paka shumë për të ndryquar, një të kaluar, jo, atë e e kam bërë, sepse ashtu e kam pas obligim, jetë si njeri i kësaj toke ka obligim të punoj për vendin e vetë, unë është sa kam mund të bëj, duhet të avlërsej koha, por jemi, kemi bërë përpjekje bashkë me shokëtemi, me gjeneratën time, që t'jemi në rjedha për t'a ndryshuar gjendin për smiri dhe them që jemi me fatë që ne kemi pritur. Edhe pse kemi vujtur, edhe pse kemi esë në për sfidat të shumëta, ja kemi dalë spakut të mërim dhe në të një shkallë mirë që shumë shok tonë, shumë prinder tonë, kanë vdekur, kanë shkuar me malë të asaj, ose me një thënje që shpesh në kujtojtë kur kanë vdekur prindrit tonë kanë thanë, ne po shkojmë, po kishim pas dëshirë të dinim që farë do të ndodhë, që ka po bëhet me të qështjen to. Askush nuk e ka pas të forë dertin e asaj që ku po i mbetet familja, po ku... por gjithë që li e ka pas mendjen, ku po mbetet vendi. Po ta shkua me pengë. Fati i popullit dhe atë dhe jotë. Po. Që që... Ju... Me qenë se pra... Po, po e flisë një pikrish këtë, para se të shumë fotografi të cilat i kemi përgjedhur për pjesën e parë që në ato më personale. Si e shini ju Kosovën? Keni kalu pra prej viteve të djeta, po dhe me kështu në për sfida të ndryshme dhe jeni dëshmitar i shumë në gjarjeve, vite të djeta, nëntë djeta, pas edhe të pas luftes. Jeni i knaqur me atës se qfar ka arritur Kosova? Nga kjo perspektiv të ne, pra e edhe në postin e zavënds ministrit të mbrojkes. Ne kemi eqër, si shtash për mes një rrugët vështirë, po të vim në një konkludim, se jemi të knaqëve dhe kemi bërë atë që ka duhet të bëhej, unë më dhej që ka shumë që ka për të bërë. Por kemi bërë një hap shumë të madhe. Ne krispar jemi që nga armiku, që ka qenë andëre shumë gjeneratave, për piekje femira, njëzve, rënjë, e mira njerëzve, rënje, sakrificë e madhe, për të ardhë dirit e që Dhe Pas shlirimit, kem shumë për të folur, kem edhe shumë në gjërat cilat në kan ikur që si kemi bërë, por ka edhe shumë gjërat që kemi bërë dhe kemi kriu një, një shtetë andër e brezave të shumë që po e po e esë nga dalë, por po e esë sigurët. Kështu që nuk do të toja se nuk kemi arritur një pikësën e ku jemi nisur, por që nuk e kemi realizuar dhe atë ku jemi nisur, sepse ka shumë punë për të bërë, për të zhvillu vendin, një kosishtë edhe për të finalizu atë përpjekje shekullore të popullit tonë dhe të njerëzve të shumë të cilët kanë kryu ide të ndryshme, strategjit të ndryshme për dheri të arderit e të liria e plotë. E liria e plotë është kur populli është i lirë të vendosë për fatin e vetë, të jetë në trojët e veta, bashkë, ashtu të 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 punoj, tjetoj dhe të kryoj vlera njerëzore, i jaftë për vetë vetën, por edhe për të tjerë, sepse në një histori hecën bashkë me popoj tjerë dhe shtetet, cilat fatë mirësisht në luftën tonë në ndihmuan dhe kjo është një gjari më kulmore në histori sonë, për herë të parë, bota institucionalisht në ka ndihmuar, dhe më thënë shpesher ka ndihdimje për tragedit tona, për vujtjet tona, por por herë të parë në luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, bota ishte me ne dhe bashkarisht arritëm që t'ja dalim. Pa. Ta. Ta ne vëndo të shojmë edhe fotografit e para për sonte, pra shikuisit zakonisht ju kam par juve në deklaratat të ndryshme nga institucionet që keni shërbyr, kurse jo pra e thate dhe vetë në intervistat të tila. Flasim për familjen, fillimisht kush është familja i uaj? Pa, këni qitë fotografin matë mirë, ndë është Edhe ma në përkujtim të të, të gjitha saj që e ngërthen familjen, ose në në amri, me, me, me ambel, amri, me shtrajt, një nanë e cila lindi shtatë fëmi, disa nuk jo rritën, disa po, sepse kushtet që është kanë qëmë. Një nane cila vujti shumë, edhe pikrisht atë vujti e më shumë une e akum shtua. Si ri, kam ranë burgje dhe është marë, marë me me vujtjet e mija, bashkarisht ka vujt ma shumë se une. Kjo fotografi si të dhe gjithat për kujtimin, e një të kaluarë të dhemshme një të kalurë me vujtje, por krenarë shumë, që përse kur nuk më është nga ideja ime. Kom pas shokun matë ngusht të veprimit ilegal. Gjithë shka që kam patur për me me më shef që më shumë ma zbuluar miku, nona ka qena e që ma ka strehu dhe ka nejtë besnik. Në katë pesë arrestime që kom pas, kur asë një material nuk ka pas shansë të ma në nësajt kujdesit të nonës. Nëse unë kam qëndru dheri në ora nëndë, dhjetë, dheri në mëngjes me shokë, duke kuvenduar, biseduar, ose duke lirëgjuar materiale ajo, është zhua më e para, e kam morë materialin, e kam shedhe në mëngjes kemi qenë, edhe kështu që arrestimet kur jenë bërë, nuk ka pas rast të zhbëlloj asë material në sajt kujdesit në nësë. Pastaj taj me kujtojnë edhe vujtet e sajnë në përburgje, kur ka arme vizituar, dhe atë qëndrimi shto ek para, para pra organeve të sigurimit. Pa. Dhe kom paspyt, pas pyt, pas jëmë dalë për i burgit, mirë për nënë, ke shëndru mirë, më ke bo krenar, e më ka thonë më rëbirë, më ka përshkru vetëm një rast, kur kam shenë burgu e zajqarit. Nga zajqari, e deri në shtëpe, thotë kur lëtë e me nuk e nëllë. Dhe më thonë, aty kam shëndru, sepse duhe me shëndru para pa. armikut, por kur shme ka pa... Kam qarë, Kam qarë, dhe më thënë, kjo është e vërteta e nonëve tona, e jo vëdhëm nona ime, kemi është, nona heroina pa, të cilat, të cilat këtu në kanë majtë që ne të shëndrojmë në përbuzhe, që ne të në luft, që ne të shëndrojmë gjithë një, janë këto ma meritorët që kanë arritur të na në pajisin me gjitha të ushqim shpirtëror, komtar, njerëzor, në të gjitha. Do të shumë edhe fotografi të tjera të familjes suaj dhe do t'i komentojmë. Pra është ta një familja juaj e ngusht? Po, këtë e në vazhët e mia, dhe është nipi, beni. Dhe më thonë... Ju keni gjasht vajza. Unë i kam gjasht vajza. Dhe si shpo e shifë një jam i vetëm mesin e Tash edhe Beni më ka shëqëruar, do më thonë, pej moshës, pej si meshkuj, por mm. derisa vajzat e mija janë kështu si kur një të lindur a njëra pas tjetërës, dhe kam një, të thajmë kështu një tetë që në, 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 në kuptimin ushtarak, shtarak, do më thonë. Po, po veç që kam grua në union zëvëndës, <laughs> gjithë kurse këto janë ushtarët mira, bon në shkollim janë shumë mirë duke shkuar, një pjesë e tyre kanë pësu edhe atë traumat, si shbise du ma herët me ju të luftës, dhe jenë rritë me, me, me luftes, traumat, gjithashtu edhe pak e kanë pritë edhe kohën e burgut që në atë kohë, kur ishtë një dëvëk. Pra ju, familjen e keni pas gjatë luftës në Kosovë, për asë një moment nuk e kanë lëshur shtëpinë? Po, shtëpin. po familje në kom pas në shtëpinë, dhe ne kemi qenë në malë, në luftë. Do shta nuk kemi bërë mire, kemi lënë vetë, pa mbrojtje, por e, si gjithë populli, si të gjithë të tjertë, bashkarishtë... Në qenë lojë rezistenca. Po, edhe familja jonë. Ne kemi, kemi qenë shtëpi tona. Ku të shkojmë për... Shtu që edhe kjo ka pas kuptimin, asaj që ndrejse që... Jo, jo mund të vini në pushtoni ju mund të vresni, por tokën tonë nuk e shojmë, kështu pa. që fatin e ka pasë që dhe familje ime, dhe gjitha familje tjera kanë qëndru, po ju, ju kanë shtru edhe atyre, atyre e, situatave shumë të randa të e, bartjes, të ikjes, në për malën, në për, për pa ushqim të friksuar, të trishtuar, por fatmirësisht kanë shpëtu. Ka dhe ka kaluish dhe gjë, fatmirësisht mërësisht pra në formë pozitive. Ta jam shumë i lumëtër që vajzat kanë arritë shkollimin, janë duke u shkolluar, katra për i tyre i kam në, në përëndim, do më thonë, janë duke u shkollu. Mm -hmm. Nuk e kanë nërmen të jetojnë atje. Po, këthejnë për shëtërinë Kosovë. Po, po, këthejnë, të gjitha kanë mendin që të këthejnë. Kam punu shumë që ta duan vendin e vetë, dhe jam i lumëtër që dojnë dhe dojnë të i kontribojnë vendin. Vendit, po. Dëshojme edhe fotografitë të tjera. Këtu e kështë beni. Nipi. Nipi që na ka shjel... Harmoni. Harmoni gjithë shka në, në familje. Dhe më thonë, në është, në është ka rritet dhe është ka na shjel këtë botën e rritet së Një andër e ka hershme që të kem nipa, e së të nipa, mbesa, të shtojmë vatrën, sepse unë e kam pasë gjithmonë shumë fëmi dhe kem pasë dështirë që të kemi. Unë e jam paksa gjelosë në dajtë disa shokve të tjerë që ata kanë më shumë një pa e mbesë, anë e vetëm një, po presjët... Uroj që të shtojnë edhe falendejt, në tabë me, me një pa e dhe mbesat të tjera. Kemi edhe disa fotografia nga pisa e por? E, kja është një foto që sjellë diska një botë tjetër timën. Unë e kam dashur natyren shumë dhe sidomos kam dashur modën, pëndë. Tradicionalisht, baba jem, nana kanë kan kultivu mollën, kemi pas një oborë në fshatë dhe aty kemi pas mollë, mollë të mirë shumë. Edhe pse pak, por gjatë tanë dimërit kemi, kemi pas mollë mjaftë kështu. Dhe atë e këmë rrujtë kështu me një farë nostalgjie, kur më ka ardhë koha, kur kam dalë në penxion nga ushtria, një një moshë 55 veçare, ko zhjo vital dhe ju këmë dhënë pas një hektarë, molë që kam kultivu me dëshirën më të madhe sepse të tekun pëmët, natyra, gjelbrimi fletë shumë, ato e gjej prehjen, e gjej pushimin dhe shumë kam qenë i, i, i dashuruam me këtë me këtë pamil. A është Doni Tanjo, keni kohë si zavëndës minister t'i kushtuoni, apo ndërshta janë më tepër për vetëm vikindet? A thënë të drejten, edhe kur kam qenë deputet, kam punu bukur shumë, sepse ati nuk imi pas një orar të caktuar, mm -hmm. por tash që i kem kohë në regull të është pak ma fështirë, por me gjithë atë nuk e lënë një, një orë me shumë. po ta kam të lirë, jam pran në kopshtit. Po. Kem edhe fotografit e tjera, kështu me ratë të ti komentojmë. Këtu është një periud tjetër, kur kam qenë student, kam qenë edhe në grupin Ramesh Sadik, kur qujtur në Universitetin e Prishtinës, kemi pas shoqërinë kulturore artistike ku si grup kemi kultivu këngën, folklorin ton, po. Në këtë kohë kem qenë edhe në teatrin, jam marrë edhe me teatr, pak kem luaj drama me shok me grupin i cili ka qenë jashtëzakonisht i përgatitur në atë kohë. Njëkohësisht me kultivimin e traditës sonë ne jemi marrë edhe në fshat kemi pas shoqërin kulturartistike, të më herë të afërdita, grupin dramatik, dhe gjithë një qiftelia, po edhe të tjera të të cilat kanë pas kultivimin e sekaluarës, tonë shpirtërore dhe kulturore, kanë qenë bazë shtëpisë sonë. Edhe në shtëpi tonë kemi pas odën në cilin kemi këndu dhe kemi bartur brez pas brezë, këngën duke transmitur atë duke bartur në breza. Ta. Edhe ndoshta që i ri, gjithsesi, sikur se edhe shumë shok tjerë, ideali ka qenë liria. Kështu pa, keni nisur edhe ju. Jan piknisje demonstratat e vitit 1981 të, të studentëve apo keni nisur edhe më herët? Që nga shkolla mesme kom pas fatin të lexoj material i cili na ka frymzuar, po edhe unë kam qenë kam pas fatin të kem dajën tim nga fshati Marefs, në malsia Marefsit, në moshë mbi 70 vjet, por që ka qenë ja dhetar shumë i fort, edhe që ajna ka pajisur, biknisja e parë është një adhetarizmi frëmzus, është prej dajësim. Aj për fatë në fshatin e ti ka pasë mësus në fshatin e ti, Rezep malën, një adhetar i devat shumë, një një luftetari pa e por e qështë skomtare, një simbolike që ndrejse sonë. Dhe fati ka dashur që në odën ku ka qëndruar Recep Mala është kultivu në djenja edhe të edhe tarizm, Kështu që idejt e para i kom pasur që në shkollën e mesme nga dhe frëmzimet e para nga daje jem me personifikimet e ideologve të lëvizje sonë komptare. Pastaj, në vitin të dhe të një si student, jemi marrë aktivisht me, me qështje kumtarë dhe me organizuar në grupët e studentëve që kemi bërë organizimin e demonstratëve të tëtët e njëshët, që nga 11 marsi deri në 1 e 2 prill kemi qenë në barë, në bazë të organizimit të demonstratëve. Po, e, kemi edhe fotografi pra nga organizimi po, i demonstratëve. Po, këto është demonstrata një prillit, kur i dajtë të iseni në blinjë, është një moment historik në të cilin, para një qinë mi po më shumë flet dhe është një moment në të cilin kulmon e gjithë aji më lef, apo që është mbledhur me vitet të tëra dhe një punë e jashtë zakonsh grupeve ilegale të cilat kanë punu në vazhdimësi për të angritë që është dhe për të aplasu në opinionin, jo vetëm të knepo dhe botëror me të regu se këtu jeton një popull, i rëbruar, i torturuar, i masakruar dhe që ju ka ndalu e drejta për ta ta kësu lirin që i takon një popull me merita të jashtë zakonshme, një popull me vlera, një popull fisnik, që nga dita, nga kjo ditë, kur një qinë njerëz demonstruan, ndryshuan edhe raportet edhe të huajve ndaj edhe qëndrimet ndaj Jugoslavi, sepse mësuan një një të të madhe, u plasua në opinion një të vërtet të madhe. Qëfar më ndërni ju, kanë qenë këto me të vërtet nisje nga brenda, pra, nga po, Universiteti Prishtines, nga profesore e partë të cilët i kanë organizu këto protesta, apo ka posë nëzitje nga jash, po flasë të anën pozitive, pra, të ndërkomtarve, konkretisht, shtetë të bashkuarat të Amerikës. Se kështu pasë shumë viteve, pra, është një perspektivë ndryshet tane, po, kurisht, një një të ne, kur ishin një e të kaluarës flitej dhe vehet në dushim nga një herë se a janë burim i së për branda, për i këti poble, apo kanë dikua. Të them të drejten, e gjithë shka që delë në vitin të dhe të nje, është si rezultat një një të vazhdushme nga lufta e dytë botërore, që ështëja jo u, u vendosë keqë dhe ne kemi me të trobruar, dhe ndjenja për të, të ngritur këtë që ka ardhë në kulmim të të dhe të njëshit. E demonstratat të vitet 1981 e të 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 një e nje lekunde njëherë për gjithmoni Jugoslavin. Pa, Themelet e shajna... Pra, kështë të fujt filluajn... ashtë edhe në, në raportet të reja që Jugoslavia ka filluar që të shkatrojt nga Kosova. E, nga dhe Kosova. Dhe ka përfundu në Kosova. E, ne, normal që kemi pas Shqipërinë që la ka ngrizë gjërën gjithë një dhe ka qenë që burim frëmzimi për ne gjithë ato emisionet që la tipëshin në radio televizionin shqiptarë dhe radio kuksin që kemi pas me ofër, gjithë një kanë glorifiku të kaluarën mm. e cila ka qenë shumë e bujshme me adhëtarë dhe patriotë të shquar, televizjes, për shlirem dhe kështu që ne kemi pas ndikimin vetëm frëmëzus, por mm. ase si në nga dikush tjetër, nga shtetet e tjera, apo, apo edhe organizimet edhe tjera. e tjera, Kosovës, por kjo ka qenë burim të, thjesht i, i popullit, popullit punë, sakrific, ide dhe strategi e këti popullit, mm. për ta qitë në patë vërtetën dhe kjo bëri i bujtë madhe, pavarësisht tentimeve që të hupin vlerën dhe të ja epin dikuj tjetër se ka bërë organizim si që është e, organizimi për i rëzve si që mendojnë ose për i organizatave të tjera KGB apo UDB apo asë ne ishim ata ne ishim ata ne ishim studentet të rinë të cilët me një, një përkushtim të jashtë zakon shumë e bëm këtë dhe kjo është punë e jona, punë e popullit shqiptar, e rini studentore, rini e cila kulmoj dhe pavarësisht sakrificat e më vonshme, më rëmë me mend, vetëm nga 25 dheri në 90 jetëm, populli ju në ka vujt atë shumë sa që numëron 666 shekuj burg dhe me qindra, mira, të vrarë, të dëbuar jashtë vendit, krejt për ju dhe që la e, e arshëton një veprim të tjilë mm -hmm. të këti popli pa, për ta... Ka qenë pra rjedhë. Rjedhë. Pasaj, ju bët pjesë e ushtrisë qirimtarët Kosovës, pra para kësaj kohë keni kalu edhe kohë edhe në përbuzhe, pra keni qeni arrestuar shumë herë nga diktatura e atëhershme. Po. Atë Si u bët pjesë të UQK-s, pra kush ishin ato organizimet e para e dhe me kë persona fillemirës jeni takuar që të bëshit pjesë? 30 Pas dhe vitit 30, të dhe të një, ne pësuam arrestimet shumë të andjekje, persekutime dhe shumë shok të, të nuan me 15 vite, me, por me gjithate bazat dhe ato strukturat tona, se si nuk mund të shuan të armiku, ne lidhnim, sa arrestoshin shok, ne kryonim grupe tjetër, arrestoshim ne kryoshin lidhje tjera dhe vazhdojnë të lufta, pa ndërprerë deri në vitet 90 djeta. Në vitet 90 djeta e dini ju që Jugoslavia pësoj u shëndrua nga i komunizmi ose socializmi, si që u e vetë qeverist, dhe erdhe një farë liberalizime, u kriuan partit politike 90 djeta Po ne nuk e, nuk e ndërprem punën tonë. U bëtë pese LDK-së ju? Po, lëvizja gjithë populore atëherë e pajtimit të gjashëve, ne kemi qenë edhe një prej antarëve të, të grupit të parë, që kemi njësur pajtimin e gjashëve dhe me mira gjashëve di që kam qenë prezent kur jenë kërë jenë falur në gjithë uhum. anë këndë Kosovës. Pas taj ne, në vitet 90, a filu edhe flakën e janarit dhe pikrisht këm pas fatin që në fshatin tim, në fshatin tim, me që gjitha shkollat, shtëpit kulturës, unë bëllën dhe nuk lejanin asë se armiku që të bënim jetën tonë kulturore, artistike, veprimtari tjera, në në fshatin tim e kemi pas në afrë gjamis një mejtep, dhe Poh. kemi shëndru në në shtëpit kulturës, ku kemi bërë mini teatr dhe një salë në të cilën e kemi themelu flakën e janarit. Ka kjo fotografia që përshu? Kjo pashur? fotografia është ajo fleta e parë kur kemi e kemi përgaditur për të abër me dje se nga sot kjo ndërtesh do të shërbej për uhum. dhe pikrish në sajtë të rënjes Jusufit, Bardoshit dhe Gadriut, një kosisht të regjes dhe të nuhijut, ne kemi fillu manifestimin flaka e nërët. Kjo ide ishte për të arrujtor kujtimin e gjallë amanetin dhe idealet e shokëve tonë. Dhe kjo ka vazhdu dheri në prak të luftës, deri në luftë, mm -hmm. kur nuk është nërë flaka e nërit. Ajo ka qenë si një burim fërëmëzimi për të pajisur njerëzit, për të mos të haruar vlera tona dhe për të rështuar drejta saj për shlirim. Kështu që deri në edhe në luftë, në edhe në, në, në malë, Plakën e janarit, kur ka ardhë një më djetë, e kemi shënuar, do. me ato mundësi tona që kemi pasë. Dhe nga këtu ka fillu pjesa që po pëtë një jo e luftës. Por kanë qenë uh... Nga fillimi me qenë se ju, pra pas këtë qenë edhe pjesë e Lidhës Demokratike Kosovës, kanë qenë dy rymat të themelimit të uqëkës, ka qenë LPK-ja, e po ashtu edhe pjesë atjetër apo fraksioni i forcave të armatosurat Kosovës, e cilat ishin themeluar pra në jashtë Kosovës. Shko, ne kur nuk imi hekur nga veprimi ilegali punë sonë, Lëvizja LPK-ja ka qenë baza jonë që ka mbjetu gjithë një dhe ne kemi vepru në kodrë, pavarësisht se kemi qenë në lidhen demokratike, kemi vepru në një veprem legal, kemi shfëzhu gjitha mjetët që të bëjmë organizimin në gjitha format për të mbjetuar dhe egzistuar në djenja e liris, e, kemi rujtur raportet në të cilat kemi vepru në vazhdimësi në organizimin e më vonë shumë që ka dalër në një favor të luftës së shtrisht linëtarët Kosovës. Si rezultat, i pashkëvot shumë i gjithë atyre rjetëve të cilat i kishme në vazhdimësi për të ardhur dhere të kriimi bazave të ushtrisht linëtarët Kosovës. Që që, pa e zhjetim na ju, ju kemi bashkan gjitë organizimit të luftës dhe kemi bërë organizimin. Unë kam qenë në pozicion e zahens komandantit të zonës operativet Karadokut në zonën që ka përfshi Gjilonin, Vitin, Kamenicën dhe Novë Bërdën. Një zonë kërgjë e zhërua, një teritorë shumë i madhë, që kemi pasur fatin bashkë me komandantin Ahmet Isufin, ta organizojmë dhe ta odheqim. Para prakesh nuk duhet të haruar se kemi pas disa shok të cilët fatkecisht në i ka morë. thënë, Abdullah Tahiri arrestohet në buz të organizimet matë madhë. Ishte njëri ndër koordinatorët e parë të organizimit të zonës sonë, fatë këtë qështë të arrestohet nga rëmiko dhe në në mbetet një barë shumë e modë. Mungesa ti unë di gjatë tanë kohës. Gjithashtu dhe Ahmed Demiri ka qenë një organizator bashkë me ne, por që edhe ajo është arrestuar. Dhe pas taj, për fatë, Abdullah Tahiri vritet në burgun e Dubravës, dhe sot është hero, është njëri prej njëzve matë merituar që ka pas pjesa jonë për organizimin e luftës. Sa so, ka qenë pra e vështirë, sepse për kemi pasur një, një armik një ushtri, një ushtri paramilitare, sërbe. Pra që të zhvillohi gjithë kjo luft, që të zhvilloheshin betejat me ta. Shiko, ne kemi qenë shumë të vedi shumë që nuk e kemi lehtë të përbalim e me një fuqi si që ishte Jugoslavia të hershme. Por, ne nuk kemi pas rrug tjetërë dhe kemi provuar të gjitha, E kemi provuar edhe njërë patsore, që të bindim botën dhe botat në dhe të gjithë edhe vetë të bindet, që nuk është mirë që një popull të ngulfatët dhe të mirë liria, nuk ka pas rrugë tjetër, pas luftës, dhe kemi e ditur se do të balavacomi me një forcë të male, por në bitë të gjitha ne ishim shumë më të fortë, në kuptimin asaj që kishim, të drejtën, të luftonim për lirin tonë, për tokën tonë. Ishte një morali i është zakon shumë. Ju e dini se keni dëgju e lëgju, se me që e re, por keni parë me shfarë armatimi kemi luftuar, por më shumë ka luftuar shpirti, zemë, a i përkushtimi se sa arma, armiku kështë armë shumë matë, sot i Por shen... nuk i fiton të betejat. Po, a ka shenë ide e menqër pra e liderit atërshëm të Lidhës Demokratike Kosovës, Ibrahim Rugova, që të mos njëse i luft atërë kur pra a, kërkohej me gjithdo kush që vitet, të njëse vitet nëtit të Shikoni, në levizjet tona ka pas përplasje, ka pas edhe gabime, ka pas edhe edhe sukseset. Gjitha janë pjesë të historisë të cilat e kanë përcjelat për ju. Pa. Nga një këndë vështremi atë shumë po dhe i satë shumë, do ishte gabimisht e punë që të bëhen në zhjithë në, në të ku, por ato e në bërë. Dhe ka dhe, edhe, edhe mangësit të tjera që në kanë përcjellur, si mm -hmm. le vizje. Po me gjithë edhe është një sukses që pavarësisht që kemi pas dalime, kemi pas veprime, në fund kemi triumfuar, në më thonë sepse ka qenë si një, një luftë edhe një vetë prema dhe pluralisht, në më thonë, ka pas mendimet të ndryshme, edhe vetë për branda po, lëpë le, po kësh ka pas... Pa, pa incidente. Si? Pa incidente të mëdha. Pa për, incidente. Edhe branda lëpë kësh, edhe branda lëpë kësh, edhe branda gjitha mekanizmave që kanë po. atër, ka pas edhe zërat e tjerë, do shtë edhe të gabuar, po ka pas edhe ata që e kanë ngritë që është jëndë, me një kritikë... Me gjitha të... këtu mos marveshë ndoshta qua ndiri tek marveshëja e Oslos, e cila është doshë ndoshta po, që ti bëj bashk. kërë. Po, po fatë mirësisht, du, duke e falenderu personalitetet më të shqyora që ka pas kombion, adem dhe mos një simbolikja afrimit, bashkimit të forcave, ishte ajo arritja me të cilën na kemi, kemi mbri si popol, gjithë një në një betim të pashkëput shumë si ka qenë ideja e Bacela Hmm. Përbalë me këni qitë një foto shumë interesante da. që në gërthan një histori shumë interesante. Para qa ditësh ka vdekur plaku i maleve që ujmë na. Me i dja sloni një simbolike trimërisë, sakrificës dhe triumfit. Ajo është zbashku me me katër fëmijit e ti këtu në këtë foto. Kjo foto është bëjnë meherë një ditë pas aksionit pas veprimit që është bërë në lagjen e mshirë, në një përpjekje të armikut me polici për të arrestuar dhe për të arrestuar djemë dhe atë, në përbalje të armatosur a rinjë që zbashku me djemë të vretë, dy polis, një për i tyre, ma vonë ka vdekur tre polis dhe arrin të shpëtojnë nga aj rëthim që është bërë dhe ne e presim në male, kjo është fotografi që është bërë në fshatin Zlash, në malësine Golakut, kushije i plaku i maleve bashkë me dy vajzat edhe dy djemt. Dhe aty afer nesh është edhe komandant Remi, është Shqipja një luftetare hershme e liris bashkë me me një ushtar tjetër. Kjo është fotografi që ngërthen edhe dhimjen që tash e kishim për plakun, po edhe atë kujtimin e gjallë të titën i heroizmit pa përshkryuar dhe të luftës e ti më pastaj me mm. që e bënë dhe dere në vdekje me një parim të drejt, një kërës të drejt, si një plak, si një luftetari deni cili frëmëzëj dhjetra qindra, luftetar për të qenë të deni që ta qojnë dherë në fund amanetin e shokëve që këshë ndronë. Kemi edhe fotografi të tjera që do të shuëm nga këtë pjesë? E, kjo është ajo shtëpia për të cilin folëm Oda e Marevqit, në të cilin bazën e ka pasë të Rëgjep Mala, një për i luftetarve të hershëm të luftës për shlirim, dhe pikrish në këtë shtëpi e kemi bërë dhe shtabin e zonës operativet Karadakut. Bazat të shtabit mm. për të themelu dhe të kryu e kemi bërë pikrish të është simbolike dyfisht, është baza më hershme Rëgjep Males, e Rëgjep Malës e cilë e ishte një kreator i idejës për shlirim, dhe e gjerë në sonë që patën fatin të themelojmë shtabin i cili me vonë bashkareshtë me gjithë mekanizmin tjetër të ushtëri shlirim të ratë Kosovë e bërë realitet i e recep malës për shlirim. Pa. Ashtë një shtëpi simbolike në cilën ka histori të shumë dhe që tash është reguluar, është bërë një një shtëpi më mirë, më bukur, jenë në rujt ato të së kaluarës, mm -hmm. me që ajo është ka që në dhe vazhdimisht e shvizuem për kujtimet shumë ta oh. kur shkojmë në këtë vend. Kalim të këfotografit të tjera, do t'i komendojmë sepse do të mundohem... Po kjo është familja, kjo është familja që na ka pritur durhapur dhe që ka bërë të ngratë vatrën ku kemi fillu organizimin tonë. Këtu shijet familja e gjërë, dhe është reja, është vajza e Hamz Makollit, është djali ti, dhe jemi disa luftetarat, është Sadik Makollit, djali e, i Hamz Makollit që a i ka vdekur, po është veterani luftës, është e minë krasnic një prej udhezve të, të zonës son, dhe fëmit të cilët tash jenë rritur, është lindi, është dritjen, dhe vajzat të që, që ngritë grushtin, me një mënyrë është një familje cila jo vetëm që na na ushqente, por e kujdesej për ne me muaj të tërë e dha ato kushte që i kishin për vete i jepnin për ne sepse tek ne e shihnin një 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 djeni e cila ishte kultivu në atë shtëpi. Komandonti Ameti Sufi që shi i pranë familjes, ishte njeri i cili e, tek familja, tek të tjerte, silë të shpresën asaj për të cilën ishim betuar, se liria do të vije shpejt, dhe kështu deklaroj, vërtet paksa me skepticizu mira e a fjalë, se ne do fitojmë gjithësësi, po u bërë realitet, vinin të familjarë dhe pështë njën, komandantë, si e ke ditë që liria do të vije? Pa, ta. është e interesant. Pa, pra gjithë kjo sakrific e juaja e familjeve, pra edhe edhe kjo është një loj kontributi për luft, pra edhe pse nuk kanë qenë pjesë e për drejtë e luftës. Pas përfundimit fundimit luftës, pra kaluma edhe në për disa etapat të tjera, a, që fatke po themi, pra a, ushtria shqirimtare Kosovës nuk e mori a, namin që e meritante. Kjo është ka ke ndështë disa sjeljeve të disa personave, të cilët ndështë adhe në emër të uqëkës, kryen vej pra të ndryshme pas luftes. Shikoni, unë the me rëndësishme a ne kemi sjelë dhe kemi realizu një pjesë të amanetit shokëve tonë. Si që ka ndodhër në shumë shtetet tjera, në shumë luftra tjera të, të fituara, pas luftës ka pas edhe edhe dështime, devijime, dëmtim të vlerave tjera tjera. Por në bitë të gjitha, më them se vlera më e madhe është ajo që ne kemi krijuar shtetin në bazë të luftës që është bërë. Është vërtet se pjesa më vitale ka metur jashtë asaj që duhet të jetë në pjedestal. Ka dhe gabime të shumta të të vlerësimit, apo dhe të përpjekjeve për përfitim, si të shuën, përfitusit e luftës që janë aktual në gjithë luftë, kjo ka ndodhë edhe në Kroaci, edhe në Bosnje, kjo ka ndodhë edhe të ne. Fatë mërësishë në kemi esur, kemi esur me kryimin e shtetit, me kryimin e segmenteve të shtetit, ne po esim drejt frymës e dërshmarve të lirisë, drejt frimës e, e ushtërisë lirëntarët Kosovës, e cila është pjesa ndrys me ndrysh me historisë sonë dhe asesi nuk ka kush që mund i, i, i hudha të vlera, pavarësisht të gjitha ato likundive të mëdha, të në tronditive të mëdha që kemi pësuar, pavarësisht asaj sot që ka pëndohet që po tentohet që të gjykohet lufta jon për mes krerve që janë sot në hak, në hak, asesi nuk do të mund të ahun kur historin e lavdishme Së që dhe ka kriki. Se edhe në kriti. pra diri këtu, të dhe mashto, diri të gjykimi i luftës ushtrisë lirimtarët Kosovës përmenda që ka pasë dhe shumë gabime të cilat kanë sjedhë në gëri këtu. Ka shenë ndërshëta neglijenës e ose, institucionëve të Kosovës? Sigurisht, nuk të bërë po edhe propagon me... Serbia me fuqinë e vetë dhe me alatet e vetë që kështë në bot arriti që të bëjnë një propagandë të atashme, duke shmenzuar dhe mjetët e atashme për ta për të munduar, për të denigruar ushtrinë shlimitarët Kosovës. Dhe krejt, kjo që ka bëbet, që dhe është produkt, i krejt asaj punë që ka bërë. Dhe një kosisht, edhe shtetet e tjera më starojnë, se në pjesën e kryese se unë mikut, kishte njerës të cilët kishin punun këtë rritim. Dhe të gjitha ato, ato faktët cilat dëshmonin për krimet që i ka bërë Serbia Ne jemi dëshmitar të sot shumë që ato nuk e në bartë me tutje, shumë isa për i tyre ndoshta dhe kanë humbur. Dhe për kondër faktit që duhet të gjykoj dhe dënoj Serbia, ja që ka pëndodhë sot, ka rritur që ta kthej në anën e kondër për ta, ta denigru, ose për vë përpjekje për ta në denigru, sepse kur nuk do të mund të arrit e hum vlerën në saj dute. Ashtë edhe kjo një përpjekje, një sakrific e madhe jona për ta rrujt këte jemi dëshmitar të asaj se qëfar ka ndodhur realisht në ato vite. Dhe më thonë, mungesa e një një të kjartësie të qartë për të dëshmu vërtetën e ka s'jelë të kundër dhe, dhe kjo për në hatë mire të ashtë. Dhe sonë që të përmbyllë këj proces, gjithë të tjetë përmurin tonë? Unë besoj se ton. njerëzit që kanë u dheqë luftën, janë të denë së të ambrojnë atë, është edhe imshme kjo që po ndodhë që ata të, të, të para mm. gjyqeve, edhe e madhe, por asë nuk ka rrug tjetër, po së triumfit saj. Mm. Ata do tjenë, në liri do tjenë të pafajshumë, pavarësisht masave dhe hapave që ka morë Serbia për të të dënuar ato vlera, ka shtë ata do tjenë triumfusë. Pa. Mm. Mm. Pra, ju pas taj pas luftës kini shërbyrë edhe në TMK, në FSK, deri në pension për të bërë pjesë e politikës, fillimisht si deputet nga Levizia Vedvendosje, sot jeni në pozitën e Zavendës Ministrit të Mbrojtjes. Plasim pak edhe për këtë pjesë me qenë se uh, po e shohim pra kove të fundit, ndoshta themi prej muajt maj të viti 2023, situata e siguris ka filluar paksa të lëkundet në raport me Sërbin, përshka këtë tensioneve të cilat i kemi pas në verit e Kosovës, si dhe vendimeve të cilat po i merë Kryu Ministri Kurti, e që natyrisht po kritikohen pra nga Sërbia, duke uh, ngritur tensione atje. Si e vlerësoni situatën e sigurisë, sepse është përmendur edhe mundësia që të ketë luft, qoftë nga ona e, kry, e presidentit të Serbisa, apo edhe nga ona e kryministrit Kosovës? Pas luftës ne bëm transformimin nga ushtëria shtirimtare e Kosovës në trupat mbrojtësit Kosovës. Ishte një dhimbje shumë e madhe, dhe nuk ishte e lehtë për neve ta ta përballonim atë përjetim nga një ushtri armatosur me mundin më të madh me duhej që të kalojë në një në ushtri në një segment tjetër për të nisur edhe një rrugëtim tjetër. Nuk ishte e lehtë, por ne vazhduam me të mëkën realizuam një koncept të qartë të jetës në një edukim të mirëfillt dhe arretëm deri të transformimi i me vonë në FSK dhe tani kemi kalu në ushtri. Në nuk ishte e letë, dy transformime që ne i kemi psuar kanë qenë shumë të dhemshme për shumë shokë tonë, të kushtuashme, sepse ta kanë qenë të denë me punën dhe sakrifisën deri në të momente duhe që ta lenin vendin e punës, transformimi shkakton të dhe dhembje largim të tisa shokve, por pjesa që kemi mbetur eqëm. Dhe sot kemi ardhur dretë kjo fazë ku jemi, që ne jemi duke bërë një ushtri të mirë fjell, një ushtri moderne, cila i ka të gjitha tipare të një ushtri të taman përëndimore me standartet natës, e cila nuk dalon fare, edhe në pamje, edhe në dije, edhe në përkushtim, edhe në shkollim, edhe në pajisje, është një ushtrije që la garanton të ardhëmën tonë, sigurinë tonë, përpjekjet e shumë brezave për të pas një vend të sigurët, për të arrujt atë ideal të cilin nuk arritën rritën të bëjnë të tjertë, por që në lan neve të finalizojmë. Shqy që edhe këto përpjekjet e sotshme që po bënë, janë gjitha jo rrugë vazhdushme e përpjekjet vazhdushme të Sërbis për të qenë zët i kësaj toke. A zë tjetër ma shumë, lufta për tokë, lufta për të nash bëneve dhe për ta pasë kët, këtë vend. Por ne jemi shumë të të vetë di shumë që do të me punu shumë këtë drejtim, pavarësisht aty në kërsnimeve që po nga bënë, pavarësisht edhe këto lëkundjet e shumë që po bënë edhe në aspektin politike, ushtarake, mm pavarësisht edhe rëthonat që jenë kryu sot në botë që kërgjë kanë vështërsu këtë situatë, ne jemi të denjë, është mirë që ne jemi rështuar këra shteteve të natës, dhe jemi duke dhe në kontribut në drejtim, bashkaresht ne do t'ja dalim, edhe në ngritët e kapaciteteve tona, po edhe në eqen e shtetit tonë përgjësi, besoj që edhe politika e jo në shtetit është e orientuar drejt, pa vërsisht që në momentet saktura mund të t'kjetë edhe balafacime dhe dhe do të këtë të kuptojmë se gjithë shka nuk mund të bëhet lethë pa një, një rezistensë. Në rastë të një situatet të tilë, sa so është Kosova e pregaditur pra me kapacitetet e saja ushtarake që ti bëjë balë sërbisë? Normal që sërbija është një shtetë dijet me një armatim shumë të sotisfikuara me gjithë ato që ka e karakterizohen, por ne jemi duke u përgaditur dhe ne jemi të gatshëm që të, të, të mbrojnë vendin tonë. Ne kemi arsye në shëndosh që ne të jemi të gatshëm. Pse? Sepse luftojmë për të drejtën tonë. Ne luftojmë për tokën tonë. E drejta është nonën tonë. Ne edhe jemi përgatitur, edhe jemi duke u përgatitur. Dhe jemi të gatshëm të të mbrojmë. Ne fal edhe miqve tonë bashkarisht sot fatmirësisht edhe kfori ka pjesën e sigurisë së kufive tonë. Dhe jemi pjesë e përbashkët e gjithë përfshirës, e gjithë mbrojtje se, se, se Kosovës dhe përgjësisht vlerave evropiane dhe vlerave përëndimore. Kështu që ne jemi të fortë, sepse e kemë edhe idejnë për shka luftojnë dhe për shka punojnë. Po, Por saj, bashkarisht... Përse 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 nga shtetës? Ne po blejmë pjesë armatim pa isjet cilat në mbrojnë vendin tonë. Në asë nuk kemë pretendimet blejmë armë për ta pa, të shulmuar diken. Vetëm ato që janë e adekuate që i përgjigjën eventualisht një sulmi që do të mund bënd të armiku. Ne e dim që farë sisteme ka armiku dhe ne i blejmë pikrisht ato armë që mbrojemi nga ato sisteme. Ne kemi arritur mjaftë, kemi sisteme të cilat janë të të përbashkëta dhe të një sistemi të përbashkët të standarteve të natës, të cilat janë e, të domës për arritën ton, avancimin ton në faza të zhvillimit ton. Mm -hmm. Që që s'po bejmë diçka jashtë asaj që kemë në plan në projekt të zhvillimit ton, gjithë shka si pas fazave të zhvillimit ton, për kunder faktit që Sërbia po merë arsenal të armatimit i cili nuk është në përpukhtë me atë që ka po thotë për mbrojtje, jo, armët që po i janë për sulm, në kanë cilje të larta të, të, të qëllimeve, por, bitë të gjitha, tek ne është drejta. Kosova, ka kësi loj armatimi? Ne, ashtë që pretendojmë të kemi, ashtë armatimi që të, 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 të sulmojmë diken. Ne, ne jemi duke bërë... Vetëm për, për të mbrojtër. Vetëm për të mbrojtër. Ndaj, sistemeve të armatimit që po e sigurën Sërbia. Zotisvila, pëse Kosova nuk ka helikopter? të saj? Shikon, ne sistemi i helikopterve, aeroplan, në është një sistem i kushtu shum, po edhe është edhe veç ajo që është për të bleri i shumë, është edhe mirë mbajtja dhe mm. ju keni pas që luftra e fundit në Ukrajinë në Ukrajinë Ukrajin ka dëshmu diçka tjetër. Në një vendi vogël, është problem edhe të kemë një sistem të tjilë, por jemi në fazën e asaj që ne do të sigurojmë shpejt helikopter, sepse na kemi nevojë edhe për për emergjenca, për ka nevojë policia të ketë helikopter, ka nevojë mm. shteti jon ka nevojë të ketë helikopter. Por normal duhet të kuptosh që edhe mungesa financë në, në buxheti, mungesa e kuadrit deri po tani jemi përgatitur, jemi pajisur. I, jenë shkolluar djemët, kemi një numër të matë të pilotëve të cilët janë shkolluar, dhe ne jemi në diskutim e Shqipër, që të sigurojmë edhe helikopterët dhe do të pajisim edhe me ato, por në faza tona të zhvillimit. Do të kalim të një tek pjesa e fundit, ku me gjitho musafir, do të komentojmë figurat të liderve politikë Kosovës, me juve kemi përgjedhur tre figura, po fillojmë prej presidentit partë Kosovës i prajmë rëgova. Si e vlerësoni figurën e ti? Ibrahim Rugova i takon të një periudet rëndësishme të histori son, ishte kretari i lidhës demokratike me her pas vitet e 90-a, kur Jugoslavia kallojnë një një faz tjetër të një far liberalizimit, që u e kështu, dhe është shumë meritor për atë faz kur është mobilizuar i një popullit tërë rrët një organizimi që kriojnë një alternativ tjetër paralele me, me pushtetin sërbë. Dhe pjesë e historisë është shumë rëndësishme që ka artikuluar në bot një një pasyur të qartë të asaj që ka është bërë më herët, nga pësimet e shumë të atë krimeve të monstruose që kështë e bërë armiku dhe deri te ideja për, për të kryuar një subjekt tonën, për të kryuar shtetin tonë. Kjo është merita Ibrahim Rëgovës që në atë ka reflektuar në bot dhe ka kryuar një imajhë me të cilin bota ka reflektuar në dryshe. Këremë të e këfotografia tjetër është Hashim Thaci. Hashim Thaci është një personalitet tjetër i i son, i cili ngërthan një një pjesht më kulmore të të ides për slire. është faza në të cilën rrjedhë përbetimi mira vjeqar i heronjive, i adetarve, i veprimtarve të shumë të cilët ngrish një zërin për një luft të denjë kundër armikut, dhe këj ka pas fatin të ketë atë të bej atë të akt sublim, duke i prirë u shtërish lirën të Kosovës, dhe fitoria u shtërish lirën të Kosovës personifikohet me personalitetet cilat i prina, sa e një për i tyra është edhe ashtim të që. Kë kërëm të fotografia e fundit për sonte, që është kërëm Albin Kurti. Gjithashtu edhe Albin Kurti ta ka një shtëri tjetër, që po vazhdo një e jonë e vazhdushme më zhvillimet, themë se është një personalitet i cili ka veqërit dhe veçantit e ti të një mendimtari dhe të një veprimtari me një kultur dhe me një erodit të dijes dhe të kapacitetit luftarak për idejnë e vetë dhe një kosisht për qështjen tonë fatë i gjithë puna dhe përbetimi ti në ngërthen një një luft të drejt, për një shtet të drejt dhe për të drejt akontare. Vetë jetë e ti, historia e ti e përbaljes edhe më armikun në përbuqë edhe përbaljes me vonë në karshi të, të rezistensis për të fitua idea për barabarsi për një shtetë i cili fletë me të drejten e ti, dhe për të drejta komtare në gërthejë e, e glorifikuat me, me personalitetin Albin Kurtit, që të një të një e, luftetari të dejnë në kohën e sëshme për balë gjithë elites botnore sot që përshvillon politikat. Dhe për më e fuqishme dhe të toja një një mëri të ja ndaj, ndaj sërbis që për hertë parë në piesën e dialogut që ndrejsa jonë është shumë e fuqishme dhe pastisht. Shimë këtë ndoshtan do njëherë me pra me dyshime këtu, këtë strategjin e kurtit të cilën po e bënë sidë mos me verion se mos po i prisht raportet me ndërkomtarët për shka këse shpesher është kritikuar? Po guzimi ti edhe ideja që avancon largën eshë është por të admiruar, sepse ja sëtë është një ndryshim i jashtë zakon shumë në veri. Dhe thonë, ne kemi shtri plëtsisht autoritetin në veri dhe shteti për funksionon. Normal që jo për, është përsjedhë me përbalje të randa, por dhe më thonë me, me fitore. Kështu që qëndreshta drejt arritjes e ka dhe pasojen, dhe më thonë, dhe përbaljen, por pa. e rarësishme është fitoria. Parim shumë që ishit pjesë e emisionit personale, pra keni ndarë kohën tuaj nga aktivitetet e shumë që keni në ministri, dhe cilëni këtë rëfim tuaj në personal të mi për her të parë për shikustit e televizionit duka gjinim. Në ratë të dëshiroj shëndet e pastaj e dhe pun të bare suksisër. Falim shumë edhe për i ushë që ma datë mundësin. Ishte knashti. Shikues të ndëruar, ka i përket këti emisioni, me emisionin personale, do të akuemi jave në arshme me një tjetër personalitet, dhe rja në atën no, e mirë dhe mirë beqë.